Si pas përfesusve të kshili të lartë të gjysori dhe prezensës o osobes në Shqipëri, sistemi gjysor për mes reformës në tërisi, posionon të rris aksesin dhe besimin i qytetarve, shëqëri civile, medjave dhe aktorve institucional në sistemi gjysor dhe shërbimit që e ofron. Plani strategjik i komunikimit për sistemi gjysor dhe dhe saktimi 16 gjyshtarve për medjat në 13 gjukatat e retheve gjysore dhe 3 gjukatat e apelit, si pas tyre synon rritjen e shkallës e informimit dhe transparensës. Në takimin e organizuar në Shkodër nga Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe OSBE, u theksua se një nga përbërësit e reformës në drejtësi është nevoja për të sjellë sistemin gjyqësor më afër publikut duke rritur besimin e tij. Është shumë e rëndësishme për Këshillin e Lartë Gjyqësor që në fillimet e krijimit të tij marrëdhënia e, ti, e Këshillit me median dhe publikun, marrëdhënia e gjykatës me median dhe publikun është shumë e rëndësishme sepse media është parë dhe shikohet si përçue si kryesor, transmitue si kryesor i punës që bërnë gjukata, me qëllim rritjen e transparentës dhe në këtë mënyrë dhe rritjen e besimit publikut e drecja. E pytur se ku ka qaluar deri ta një komunikimi me zgjësori dhe shëqërisë civile, medias dhe publikut, Zonje Shehu tha. Qëfar ka qaluar? Në base një loj ngurëcimi, apo një loj intimidimi për të pasur një mardhënje me të vërtet ashtu se që duhet jetë. Ndërsa shefi seksionit për sundimin e ligjit dhe të drejtat e njeriut në prezence në OSBS në Shqipëri, Klein me Klein, tha se OSBE për izbatimin e planit të komunikimit për sistemin gjysor si një hapë thelbësor për të përmisuar dhe rritur komunikimin me zgjykatave dhe publikut. Well, transparency is very important, of course. Përfajsusi OSBE-s tha se ndërko që transparenca mbetet pa tjetër një element shumë i rëndësishëm, OSBE një rëndësin që duhet të kenë gjykimet e drejta të pa anshme dhe të pa varura. Prandaj tha i e mërimi dhe saktimi gjyqtarve për mediat si personat të specializuar për këtë qështje, është një lidhe kyqë që do të egzistoj në mes të gjykatave dhe publikut dhe është më rëndësit e për të male për sigura një balan dërmjet të drejtës për të patur informacion dhe gjykimeve të drejta të pavarura dhe të pa anshme. Nda ose BE do të vazhdoj të punojmë në sistemin gjysor në Shqipëri për të rritur besimin e publikut. Ndërkohë profesorës të shoqërisë civile theksuan se transparenca është element kyç për rritjen e besimit të publikut tek gjyqësori, gjë që sipas tyre nuk ndodh shpesh Nëse flas në emrin e organizatës, sigurisht e kemi gjetur këtë lloj e kemi patur këtë lloj aksesi, pra që ne të monitorojmë vendimet, që të marrim informacion dhe Nëse flasë si publik në base në këtë drejtim do duhet bërë më tepër dhe mendoj kjo është arsuja pëse po punohet më tepër në përmjet këtyre planeve dhe këtyre strategjive për ta bërë, për ta silë gjukatën sa më afer publikut dhe për të arritur sa më shumë besishme, besu e shmërin të kësë sistem që në fakt her pasere ka patur lëkun e veta. Në Shqipëri mungesa informimit dhe transparencës, si dhe gjukimet e vënuara, mbeten ende shqetsime që vazhdojnë të ndikojnë në rritin e besimit të publikut të kësisemi gjysor, i cili për mes reformës në drejtsi, synon të jeti drejt i pa anshëm dhe i pavarur. Për zërin e Amerikës nga shkodra pëllumë sullo.